إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه به ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد ما من الله نشر وسط نشر برست صوتنا بوترave falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Lutson Allahu nuk ka kush që të përveç tij. E ka humbaj nuk ka kush që lutson atë përveç tij. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka Zot që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahut, i vetëm pa shok, atij i takon pushteti. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi të, është rob dhe i dërguar i tij. E plotësoj amanetin, e këshilloj umetin dhe luftoj në rrugën e Allahut derisa erdhi vdekja. O ju që keni besuar, keni frikë Allahut me një frikë të denjë dhe mos fisni vetëm se duke qenë musliman. O ju njerëz, keni frikë Zotin tuaj që në emrin e tij përgatoheni. Ruajini lidhjet parafisnore, sa i Allahu është mbikëqyrës mbi ju. Me të vërtetë, fjala më e mirë është fjala e Allahut. Kurse udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Punët më të këqija janë shpikjet në fe. Çdo shpikje në fe është humbje, dhe çdo humbje të çon në zjarrin e xhenemit, Allahu na ruaj prej tij. Vëllezër dhe motra, i bëhet zemra mal njeriut, i bëhet zemra mal dhe gëzohet besimtari kur gjen besimtar dhe besimtare që interesohen për detajet e agjerimit. Interesohen dhe pyesin si e si ta agjerojnë dhe ta kryjnë këtë adhurim në formën më të mirë. Dikush pyet thot, a e prish agjerimin pikatorja e syve? E dikush tjetër pyet për pikatore me veshve, e një motër tjetër pyet dhe thot, a mund ta shoh ushqimin a ka krip apo jo? E kjo patjetër kërkohet prej çdo besimtari, sepse duhet që agjerimin ta kryjmë në formën më të mirë, adhurimin ta bëjmë në formën më të mirë, por nga ana tjetër besimtari ndjen keqardhje kur shikon që ndonjëri prej tyre që ka pyetur për pikatore me syve, rriqet natën ose gjatë gjithë ditës e kalon duke shikuar haram. Atëherë vllai i nderuar, motër e nderuar, duhet ta dish që agjerimi është edhe agjerimi ndaj haramit. E të vjen keq kur shikon që ajo e cila pyeti
sa e prish shoqërimin, po ta shikosh dhe ta provosh pra ushqimin a ka grip apo jo. E shikon që ditën e saj të agjerimit e kalon duke përgojuar e duke përgjibet e thashetheme për të tjerat. E duke të dish, motër dhe vllai nderuar, se agjerim është edhe agjerimi ndaj gibetit, është edhe agjerimi ndaj gënjeshtrës. E kur shikon atë tjetrin që pyet për pikatoren e veshve, e shikon që gjatë gjithë natës apo gjatë gjithë ditës e kalon duke dëgjuar haram. Duhet ta di se agjerim është edhe agjerimi ndaj dëgjimit në haram. Nëse duam që agjerimin ta kemi në atë formën më të mirë, e ta alim atë qëllimin për cilin është obliguar agjerimi, si thot Allahu i lartësuar në Kur'an: Ja ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju që keni besuar, ju është bërë obligim agjerimi, ashtu si që ishte bërë obligim atyre që ishin para jush, në mënyrë që të bëheni të devotshëm. Edhe devotshmëria, vlla dhe motër, është me ju friksu Allahut të lartësuar në çdo çështje, me pas parasysh se Zoti i gjithësisë shikon, edhe të dalim të japim llogari para Allahut të lartësuar. Edhe devotshmëria, vlla dhe motër, është që me zbatu urdhrat e të madhit Zot, e ndër urdhrat më të rëndësishme mbas shahadetit, mbas fjalës së tauhidit, është me kushtu rëndësi shtyllës së dytë të Islamit, që është falja e namazit, për cilën Allahu subhanahu wa ta'ala në mbi 72 ajete në Kur'an na porosit që me fal. Namazi është lidhja e robit me Zotin e gjithësisë. E ku ka më mirë se sa besimtari në këtë muaj të begat, krahas agjerimit që me do synon të afrohet tek Allahu i lartësuar, me marrë një vendim rrënjësor në jetën e tij, që me ju bashku safeve të namazlive, me marrë këtë vendim për Allahun e lartësuar, që unë do të ndryshoj në këtë Ramazan dhe do ta zbatoj këtë urdhër për cilin ka urdhëruar Allahu i lartësuar. Sa i Zot që na ka urdhëruar me agjëru Ramazanin, është po i njëjti Zot që na ka urdhëruar me fal edhe namazin. Namazi, i cili është mirësi për robin si në këtë botë dhe në botën tjetër. Shkoi njëri prej shokëve të profetit alayhi salatu wassalam dhe e pyeti të dërguarin e Zotit, i tha: cila është puna më e mirë? Profeti alayhi salatu wassalam tha: as-salatu ala waqtiha, tha namazi në kohën e tij. E ai sahabiu tjetër i cili transmeton prej profetit alayhi salatu wassalam se namazi, pra si shkurtohet prej fjalëve të tij, se namazi është si puna e një lumi që kalon pranë shtëpisë do kujt para shtëpisë së tij, e lahet në të 5 herë në ditë. A mbetet ndonjë papastërti ky njeri? Ne kur agjërojmë Ramazanin, sakrifikojmë për Allahun e lartësuar dhe synojmë që me këtë agjërim na falen mëkatet, siç thot profeti sallallahu alaihi wasallam: "Men sama Ramazan imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Kush agjeron Ramazanin duke besuar dhe shpresuar në mëshirën e Zotit, i falen atij mëkatet që ka bërë më parë. Atëherë vlla dhe motër, duhet ta dish që këto 5 vakte të cilat i ka obliguar Allahu i lartësuar për ne, janë shkak që ne të pastrohemi çdo ditë prej mëkateve. Dhe profeti alayhi salatu wassalam përmend në hadith: do të 5 namaze, xumaja deri në xumën tjetër, Ramazani deri në Ramazanin tjetër, janë shkak për fshirjen e mëkateve që bëhen pra mes tyre, përderisa robi shmanget mëkateve të mëdha. Ky namaz, për cilin ka urdhëruar i madhi Zot, është shkak që ti jesh me profetin alayhi salatu wassalam në xhennet. Vlla dhe motër, a nuk do të jesh në shoqërimin e profetit alayhi salatu wassalam në xhennet? As do të hysh në xhennet me profetin alayhi salatu wassalam. Një herë, njëri prej sahabëve i çon profetit alayhi salatu wassalam ujin për të marrë abdest, dhe i dërguari i Zotit, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, i thot: kërko diçka. Do shte profeti alayhi salam me ashtë përdy me një herë. E ky i tha: dërguari i Zotit, kërkoj shoqërimin tonë në xhennet.
Atëherë çfarë I tha profeti alayhis salam? Për çfarë e orientoi? E orientoi dhe në ndihmo pra duke bërë sa më shumë sejdë, e orientoi tek namazi. Allahu. Sa herë ti vllai nderuar, sa herë që hedh hapat e tua për të përgjigjur namaz, dije që ngrihesh një grap tek Allahu I lartësuar. Dhe të hiqen me këtë hap që ti hedh pra për në xhami me fal namazin, të hiqen mëkatet. Namazi është dritë, siç thot profeti alayhi salatu wassalam, as-salatu nur, namazi është dritë, ose në hadithin tjetër thot, përgëzoje ata të cilët ecin natën për në xhami, me dritë të plot ditën e gjykimit. Vllafë motor, ky namaz është porosia e fundit e profetit sallallahu alaihi wasallam. Në momentet e fundit të jetës së tij, në sëmundjen në të cilën ndaroi jetë profeti sallallahu alaihi wasallam, e dëgjoi ezanin, u xhu, por ishte pranë ato momentet e fundit sallallahu alaihi wasallam, e I tham hidhi u la I tëri I rafit. Përsëri, u ngrit dhe tha, më lanë përsëri. I hodhën u përsëri profeti sallallahu alaihi wasallam, por përsëri I ratë fikën. Për streti profeti sallallahu alaihi wasallam, rëndësi tepër të madhe namazit, mos me toleru këtë. E njëherë, një njeri I cili shoku profetit alaihi salam, ishte I verbër, nuk shikonte. Shkonte profeti alaihi salatu wassalam, shtëpinë e kishte larg xhamis, dhe patjetër rruga nuk ishte si sot. Ishte e vështirë. I thot profetit alayhis salam kërkon lehtësim, mos me u përgjigj pra thirrjes së ezanit, ta falte në shtëpi. Dhe derisa profeti alayhis salam thot, a dëgjon ezanin? Tha po, nuk gjej justifikim, nuk gjej arsye për ty. Vllafë motor. Imagjinoni ky njeri I cili kishte një arsye tepër të madhe, po ai njeri I cili Allahu I lartësuar I ka dhënë shtetin. Zoti I gjithësisë I ka dhënë mirësi shumëta. Allahu I lartësuar I ka dhënë çdo gjë, nuk I mungon asgjë. Thjesht I mungon ai vullneti që të thonë unë do ta filloj namazin. E kudo që të jetë, me e fal namazin për Allahun e lartësuar. Çfarë ta? E kuptuan mirësinë e namazit. E kuptuan atë dhe I kushtuan një rëndësi tepër të madhe. I madh dhe I vogël, po të lexosh në historitë e tyre, do të shohësh ngjarje të cilat me të vërtetë të nxisin që ti me I kushtuar rëndësi kësaj shtylle të madhe të Islamit. Përmendet për mbretin Abdul Malik ibn Marwan. Kishte dërguar djalin e tij në një qytet larg qytetit të tij për t'u edukuar, për t'u shkolluar. E mësuesi I tij I dërgon një ditë një letër ku thotë, djali jot I ka ikur namazin, një namaz me xhamat, thot, për shkak se ka qenë duke krehur flokët. Atëherë Abdul Maliku për ta edukuar se namazi kishte rëndësi tepër të madhe për ta, dërgon berberin bashkë me një letër, e thot mos ja jep letrën derisa pra flokët t'ja heqësh. E Hishami, djali Abdul Malikut, kur merr vesh me ditë se djali I tij ishte munduar prej namazit me xhamat, e thret I thot çfarë arsye kishte? Tha, kafsha ime ishte e lodhur, edhe nuk erdha dot. Atëherë I tha, e ketë ndaluar, ferman, bret, e ketë ndaluar të hipësh nga kuajve për një vit. Këto ishin parë ta. E nëse do të shohësh namazin e tyre, përmendet për Sufjan e Thauri, filloi pas akşamit fal të sunetit. Dhe kam mbetur në sejdë dhe thonë derisa është bërë ezani I Yasis. Dhe ky ishte namaz nafile, namaz vullnetar. Nuk po flasim për namazin farz, të cilin e ka obliguar Allahu I lartësuar për robërit e tij. Dhe është porosi për cilën na ka porositur profeti sallallahu alaihi wasallam. Allahu motor. Shumë njerëz sot I shikon që ankohet thot një ngushtit ose dikush tjetër, her pas here interesohet thot për rukje. Në beson, rukja më e mirë që mund t'i bëjë njeriu vetes është pikërisht falja e namazit.
me namazin e ke përfshi krejt rukjen, se aty ti do lexosh Kur'an, aty ti do bosh lutje Allahut të lartësuar e ke sejdën, vendi ku njeriu është më pranë Zotit të gjithësisë. Por a ka njeri i cili respekton? Se ky namaz për cilin ne flasim është shkak që njeriu në fakt të mbrohet prej dënimit të bakër. Siç vjen në hadith profetit sallallahu alaihi wasallam, se i vjen dënimi njeriu, pra vjen me lajket e dënimit tek koka e tij. E tek koka shndron namazi, i cili pra i thotë jo, nga unë nuk ka hyrje, nga unë nuk ka hapësirë. Puna e parë, për cilën do të pyetet robi ditën e gjykimit, është pikërisht falja e namazit. Prandaj vllajën dhe motra ime, merret këtë porosi, të cilën e la profeti sallallahu alaihi wasallam, porosia e fundit. Dhe mundohu nga sot të japësh premtim Allahut të lartësuar për një ndryshim në jetën tënde, e lutë Zotin e gjithësisë që të na bëjë prej atyre që i kushtojmë në mëndësi urdhrave të Allahut të lartësuar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Allahu i lartësuar thot në Kur'an: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.